Pas 8 muajsh izoluar, Sali Berisha zbriti nga katiteti banesës së tij. Por të gjitha rrugët e çojnë vetëm në Spak. I rrethuar nga mbështetës së tij, ai hyri në prokurorinë e posaçme këtë të mërkurë si triumfator. Por doli si pandehur për korrupsion aktiv për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Dyshuar. I pandehur. Me çfarë akuzë? Ato që kanë patur. Ato që kanë patur, asgjë tjetër, s'fut këtë. Asgjë tjetër përveç 500 faqe mashtrime. Total. Ato që kanë thënë përpara. Në ka korruptuar ndërrim. Por ka vendosur që të mos bëjë të njëjtin gabim si në fillim, duke refuzuar kërkesat për t'u paraqitur kur të thirret në Spak në vijim. Tashmë që çështja do kalojë në gjykat, do paraqiteni në gjykat? Po jam paraqitur Spak. S'është ashtu. Masat u vendosen për gjenin tënde edhe të kujdo pa më thirrur. Pa më pyetur, masat i kanë vendosur në kundërshtim me kushtetutën pa më pyetur. Para prokurorëve të posaçëm nuk qëndrojnë më gjatë se 20 minuta, por duke se sulmin e ka mbrojtjen më të mirë. Ky është shpella e krimit të organizuar në Shqipëri, organizata më e rrezikshme kriminale në Shqipëri dhe në Europë. Kjo bëhet edhe më e dukshme teksa mbështetësit e tij e shoqëronin me thirrje gjatë gjithë kohës proti. Para dyerve të Spak, Berisha pati thirrur këtë të mërkur militantët e vet, por edhe kryetari i grupit parlamentar demokrat, Gazmen Bardhi, mobilizoi deputetët mbështetës të tij për të mos munguar, edhe pse ai vet në vimësi ka deklaruar se mbështet Spakun dhe punën që bën.